Të dashur qytetarë e bashkatdhetarë, mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se e gjejmë njëri-tjetrin në këtë tubim të madh të fitores së 28 dhjetorit që do t'ia kalojë edhe asaj të 9 shkurtit. Ne të gjithë jemi këtu sepse aq shumë dëshmorë të kombit, martirë shqiptarë, aq shumë punëtorë e veprimtarë sakrifikuan e kontribuan për shtetin që kemi dhe lirinë që e gëzojmë. Mirënjohje e përjetshme. Falënderim pa fund dhe lavdi të gjithë atyre. Neve të dashur qytetarë, na ka ngelur një pjesë më e vogël e punës, por e cila është shumë e rëndësishme. Po kur jemi kaq shumë, nuk ka punë që s'e kryjmë, nuk ka vështirësi që s'e tejkalojmë dhe nuk ka fitore që nuk e korrim. Me qeverisjen tonë e tuaj të mirë, territorit ia kemi shtu integritetin, institucioneve ua kemi kthyer besimin, shtetit ia kemi shtuar sovranitetin, ekonomisë ia kena shtu prodhimin, prodhimit ia kena shtu punësimin, punësimit ia kena shtu arsimin dhe gjithëve shëndetësinë më cilësore për siguri, për begati, për më shumë siguri, për më shumë begati, mos lëshoni pe. Të dashur qytetarë, Para më pak se 5 vjetëve, kur e morëm detyrën, e kemi trashëgu një shtet të zhvlerësuar nga korrupsioni endemik. Mirëpo për më pak se 5 vjet, e kemi kthyer, e kemi rikthyer vendin tonë, ashtu qysh e kemi historinë të lavdishme. E kemi lartësuar ekonominë, E kemi ngritur prodhimin, e kemi rritur punësimin dhe sot jemi krenarë si asnjëherë që nga çlirimi i Kosovës e deri më sot. Për më pak se 5 vjet, për më pak se 5 vjet i kena pas ma shumë se 3 vjet krizë. Filluam me krizën e pandemisë Covid-19. Një krizë që ndodh një herë në shekull. Para koronavirusit ka qenë veç gripi spanjoll në fillim shekullit 20 atje. Pastaj e patëm krizën energjetike, e cila ndodh një herë në 50 vjet. Pastaj e patëm krizën e inflacionit. E patëm edhe krizën e sulmeve të vazhdueshme agresive e terroriste që na vinin nga Serbia. E përkundër të gjitha këtyre krizave, rritja ekonomike mesatare ka qenë 6% e bruto produktit vendor, asnjëherë pa ra nën 4%. E dashur qytetarë, ata para neve, ata para neve, në vitin 2018, Kurrfarë krize s'ka pas, rritja ekonomike më pak se 4%, 3.7%. A në vitin 2012, veç për shkak të krizës greke, ju pat rënë rritja ekonomike në 1.7%. E merreni me mend, ne e kemi gjetë ekonominë e Kosovës 7 miliard, Sivjet është 11 miliard e vitin e ardhshëm 12 miliard. Pra, pra, për çdo vit, E kemi rritur ekonominë nga një miliard. Atyre para neve u janë dashur tri vjet për një miliard. Kur vjen puna te rritja ekonomike, ne jemi trefish më të shpejtë se ata. E kur vjen puna te punësimi, jemi pesëfish më të shpejtë se ata. Kjo rritje e punësimit Kjo rritje e punësimit, kjo rritje e punësimit ka qenë 85.000 gjithsej, apo 24% më i lartë se sa në vitin 2021. A e dini sa janë 85.000 veta të punësum për ma pak se 5 vjet? Janë ma shumë se 6 stadiume Fadil Vokrri në Prishtinë të mbushura përplot, ose nëse e pjesëtojmë për numrin e ditëve, për numrin e ditëve të qeverisjes tonë 4 vjeçare e 9 mujore, i bjen për çdo ditë përafërsisht e mesatarisht ka 50 veta të ri të punësum, ka një autobus përplot të punësum në Republikën tonë dashur. Këtu ka kontribuar, këtu ka kontribuar gjithashtu edhe programi Superpuna. Programi Superpuna i cili ua ka dhënë pagën minimale të gjithë të rive e të rejave prej moshës 18 deri në moshën 29 vjeçare. Pagën minimale që e kena gjetë 130 e 170 euro, e kena bo pa diskriminim për rinin të bashk, por jo 150 euro mesin e tyre aritmetik. Po e kena bo 264 euro, tash është 350 euro, prej një janarit bëhet 425 euro, prej një korrikut bëhet 500 euro, e programi Superpuna për rinin do të vazhdoj edhe me Superpuna për gratë. Edhe gratë e Republikës Kosovës, kudo që do të punësohen në sektorin privat, do të mund ta marrin për 6 muaj pagën minimale gjithsej 3000 euro në vjet. E pagën minimale do të mund ta marrin gjithashtu edhe të gjitha nënat lehona. 80.000 nëna lehona kanë marrë mbështetje për herë të parë nga shteti i tyre. Tash në vitin e ardhshëm do të jetë 6 herë 5 herë 500 euro, 3000 euro për 6 muaj. 2 të tretat e këtyre 80.000 nënave lehona janë të papuna dhe mbi 400.000 fëmijë i kanë marrë shtesat prej 0 deri në 16 vjeç ata. Tash, shtesat për fëmijë që i gjetëm zero, do me thonë s'kishte fare, i ngritëm 10 euro, 20 euro, 30 euro, 45 euro janë për ata që i kanë tre fëmijë. Pra familja i merr 135 euro. Në mandatin e dytë e kemi pas këto shtesa për fëmijë. Në mandatin e tretë do t'i dyfishojmë shtesat për fëmijë, 270 euro do t'i marr familja e cila i ka tre fëmijë, 360 euro nëse i ka 4 fëmijë e nëse i ka 5 fëmijë do t'i marr 450 euro në muaj, që do të thotë sa ma shumë fëmijë nëpër familjet e Kosovës, aq ma shumë do t'ju mbështes shteti juve. E dashur qytetar, dashur qytetar të nderuar të pranishëm, Jasharët, familja Jashari e sakrifikoi vetveten për shtet. Ajo çka është borxhi ynë sot është që të kemi shtet për të gjitha familjet e Kosovës. Një familje emblematike u sakrifikua, u flijua për shtetin tonë. Ky shteti ynë duhet të jetë për të gjitha familjet e Republikës Kosovës. Dhe përveç kryekomandantit Adem Jashari, përveç Bashkës Shaban e Hamzë Jasharit, mos harroni se porosia e tyre është dhe. kujdesi për nënat shqiptare. Sasha, Sarisha, Antia, Feida, gjithmonë ishin bashkë me Hamzën e me Ademin, deri në momentin e fundit të tyre. Prandaj, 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 prandaj të dashur qytetarë, nëna shqiptare ka qenë shtylla e kombit tonë dhe kemi shumë borxh ndaj saj. Dhe çfarë po bëjmë ne është veçse një pjesë e vogël të borxhit të madh që kemi ndaj tyre, po përpiqemi ta lajmë me qeverinë e juj të mbarë e të mirë, me krejt çka mundemi dhe dimë. Të dashur qytetarë, në mandatin e ardhshëm do t'i ndajmë 1 miliard euro për prodhimtarinë. Shteti do të jetë garanci, hipotekë për investimet të cilat do t'i bëjnë qytetarët e Republikës. Qasja jonë është shumë e thjeshtë. Kush punon, fiton. Kush fiton, investon. Kush investon, punëson dhe kush punëson, fiton edhe ma shumë. Prandaj, një miliard euro për prodhimtarinë. Një miliard euro garanci për kreditë në banka. Kurrë më ndërmarrësit e Kosovës nuk do të kenë nevojë që në bankat e Kosovës ta lënë hipotekë tokën stërgjyshore apo pasuritë e paluajtshme. Shteti juaj do të garantojë për juve. Dhe në veçanti për bashkatdhetarët tanë, dritarja e investimeve të diasporës 100 milion euro për ata që duan të investojnë dhe nuk do ta kenë më situatën që kur duan të shkojnë të marrin kredi në Gjermani a në Zvicër, bankat ju thojnë nuk mundemi se është investimi në shtet tjetër, e kur vijnë këtu ju thonë po ju jeni biznes fillestar si startup, nuk mundemi. Shteti i tyre do të qëndrojë për ta si garanci për investimet që do t'i sjellin në Kosovë. Përveç një miliard për prodhimtarinë, gjithashtu edhe një miliard për ushtrinë. E kemi dyfishuar numrin e ushtarëve, e çizmeve në tokë, por gjithashtu i kemi shtuar edhe sytë në qiell. Kemi tri lloj të dronave, a droni i katërt do të jetë Made in Kosova, prodhuar në vendin tonë. Pra, të dashur qytetarë, ata para neve i shitshin fabrikat për skrap, e me neve do të keni edhe fabrikë të municionit për ushtrinë tonë. Përveç një miliard për prodhimtarinë dhe një miliard për ushtrinë, gjithashtu asnjë vit nuk do të ngelet me ma pak se një miliard shpenzime investime kapitale. Për këtë mandatin e dytë, i kemi shtruar 700 kilometra rrugë anembanë Kosovës. 870 janë në ndërtim e sipër, shumica dërmuese janë në përfundim dhe 100 kilometra janë në veriun e Kosovës në mandatin e dytë të shtruara me asfalt të ri. E pra, para neve kamionët Para, para mandatit tonë, në qeverisjet e mëhershme, kamionët përdoreshin në veri për barrikada. Tash kamionët shtrojnë asfalt të ri për gjithë qytetarët pa dallim. Atje, atje janë shkatërruar dhjetra laboratorë. të drogës e të kriptovalutave. Janë mbyllur të gjitha filialet e Postës Serbisë. Nuk është më dinari si mjet pagese. Nuk është më Banka Popullore e Serbisë. Nëntë stacione kufitare policore i kemi rrotull kufirit. 20 të tilla janë gjithsej. 23 depo të vogla, të mesme e të mëdha, me sasi të konsiderueshme të armatimit i kemi konfiskuar. Sundimi i rendit dhe ligjit, siguria dhe begatia janë kthyer, mbi 820 biznese janë hapur të reja dhe afër 1100 veta, jo veç shqiptarë, po edhe sërbë e boshnjakë janë punësuar me programin tonë Qeveria për familjet. Me qeverisjen tonë, me qeverisjen tonë, e kemi rrit bashkëpunimin me Shqipërinë. Para qeverisë sonë, para qeverisë sonë, para qeverisë sonë, Partneri kryesor tregtar në rajon ka qenë Serbia. Me qeverinë tonë, partneri kryesor tregtar i Kosovës është Republika e Shqipërisë në rajon, ndërkaq më gjerë janë Gjermania dhe Turqia. Kemi dalur nga blloku rregullativ me me Maqedoninë e Veriut dhe me Malin e Zi e me Serbinë dhe i jemi bashkangjitur Shqipërisë në bllokun rregullativ duke e bërë edhe Alpexin. E kena të njëjtën abetare prej vitit 2021 dhe mësimi i gjuhës shqipe në diasporë me kurrikul të dedikuar tashmë po ndodh gjithandej ku ka komunitet më të madh shqiptar dhe do të zgjerohet edhe më tej. Pra, për diasporën tonë bashkë me Republikën e Shqipërisë. Sektori i teknologjisë së informacionit edhe të komunikimit përbën 6% të bruto produktit vendor. Prandaj Prandaj, prandaj ne do të vazhdojmë të investojmë te të rejat edhe të rinjtë tanë, të cilët janë të talentuar dhe të cilët dëshirojnë që ta zhvillojnë vendin tonë duke punuar në vendin tonë. Janë rreth 20.000 inxhinierë të softverit dhe zhvillues që në 1500 kompani po krijojnë punë për brendet botërore. Prandaj, mandatin e ardhshëm për ta zhvilluar një ekosistem të teknologjisë së informacionit dhe komunikimit, ne do ta kemi valutën digjitale të bazuar në blockchain dhe një tool tregtar për teknologjinë e informacionit dhe komunikimit. E kemi gjetur 24 milion euro buxhetin për listën e barnave esenciale. Tash që po flasim është 63 milion euro. I kena shtu edhe 7 barna të reja në listë, edhe 6 milion e gjysë për smundjet rralla. 120 milion euro shpenzojnë qytetarët e Republikës në përgjithësi për çdo vit për ilaçet që i blejnë. Në të kaluarën vetëm 20% i ka pagu shteti. Sot që po flasim, ju kena afru 60%-shit. Në mandatin e ardhshëm e kalojmë 100 milion, kalojmë 83% të pagesës për barnat esenciale nga shteti dhe do ta kemi listën e barnave të rimbursueshme kushdo që blen nga ajo listë e barnave do të mund t'i marrë paret nga shteti ndonëse ka ble privatisht në barnatore. Do ta bëjmë sistemin informativ shëndetësor dhe gjithashtu do ta kemi edhe fondin e sigurimeve shëndetësore por sa ta marrim dritën e gjelbërt nga gjykata kushtetuese. Për të gjithë qytetarët e Republikës do ta kemi një kontroll të plotë, një check-up, në mënyrë që nga shëndetësia publike, ta kemi mbikëqyrjen e gjithë popullsisë, por edhe t'i parandalojmë sëmundjet. Pas fushatës klinikë pas klinike, spital pas spitali, e modernizojmë edhe e ngrisim lart shëndetësinë tonë edhe si kërkim shkencor, edhe si kujdes mjekësor. Mandati i ardhshëm do të jetë mandat i energjisë. Termocentrali Kosova B janë investu 58 milion euro. Është ngrit për 35 megawatt kapaciteti. Dhe jo vetëm kaq. Përveç ngritjes së kapacitetit, është shtu edhe jeta për 20 vjet. Tash kemi energji ma shumë, ndotje ma pak. Do ta modernizojmë termocentralin Kosova B, do ta rehabilitojmë termocentralin Kosova A, dhe do të bëjmë edhe ngritjen e kapaciteteve të reja nga gasifikimi i linjitit. Në Trepçë do të investojmë me një korporatë të fuqishme nga sektori minerar, nga një shtet mik i fuqishëm dhe 50 milion euro do t'i ndajmë për të bërë shpimet dhe në të njëjtën kohë për të zbuluar të gjitha burimet natyrore të cilat i kemi në vendin tonë, sepse duam që t'i shfrytëzojmë burimet natyrore për zhvillimin e brezit tonë, por edhe për pasurimin e brezave të jashtëm. Pra, brezat e ardhshëm mund të llogarisin në kapacitetet e reja energjetike, edhe ato nga burimet e ripërtrishme si dielli e era, por edhe nga gasifikimi i linjitit, si dhe nga investimet e mëdha që do t'i bëjmë në Trepçën tonë. Do të kemi dyfishim të kapacitetit dhe mbulueshmërisë të ngrohjes qendrore në Prishtinë, Termokosi i shton edhe 50 megawatt termik, dyfishim të kogjenerimit nga termocentrali Kosova B, prej 140 megawatt termik në 280 megawatt termik, pastaj do të kemi ngrohje qendrore në Obiliq prej nga na vjen gjithë kjo energji, ngrohje qendrore solare në Prishtinë dhe nga rehabilitimi i termocentralit Kosova A, do t'i kemi edhe 200 megawatt termik shtesë. 150 milion euro do t'i ndajmë për eficiencën e energjisë, për izolimin e shkollave, sallave të sportit, ndërtesave publike dhe shtëpive të familjarëve që do të aplikojnë për ngrohje gjatë dimrit e freski gjatë verës. Të dashur qytetarë, ju e dini që sulmin më të madh që e kemi pasur gjatë kësaj periudhe ka qenë që masat e Bashkimit Evropian po e ndëshkojnë Kosovën. Masat u hoqën. Edhe vizat u hoqën. Kur e kam marrë detyrën në marsin e vitit 2021, vetëm 40 shtete me pasaportën tonë kemi mundur shkojmë pa vizë. Ndërkaq tash mundemi në 81 shtete përfshirë këtu edhe zonën Schengen. Pra më shumë se dyfishim i shteteve ku mund të shkojmë pa viza, plus që na u hoqën masat që gjithmonë ishin të padrejta. Të dashur qytetarë, Kosova i ka 108.000 fëmijë të moshës prej 1 deri në 5 vjeç dhe i ka 20.000 fëmijë të moshës prej 5 deri në 6 vjeç. Këta fëmijë që janë prej moshës 5 deri në 6 vjeç, të gjithë duam t'i përfshijmë në mandatin tonë në çerdhe. publike edhe private se do t'u japim bona prindërve që i çojnë aty, ndërkaq të moshuarve, gjyshërve e gjysheve, kur nuk ka çerdhe, nëse kujdesen për nipërit e mbesat, do t'ua japim edhe nga 100 euro shtesë pensionit të tyre që e kemi ngritur në 150 euro nga 90 euro sa e kemi gjetur më herët. Pra, çerdhet, pra çerdhet, çerdhet janë fokusi jonë edhe më tej. 74 çerdhe i kemi rindërtuar, ndërtuar ose renovuar e adaptuar prej objekteve ekzistuese arsimore. 74 për më pak se 5 vjet, që do të thotë çdo 25 ditë ka një çerdhe. Ata pararendësit tanë të dashur qytetarë, se ata ma kujtojnë kohën e humbur të shtetit tonë e të popullit tonë, kohë që nuk kthehet më. Për 17 vjet veç 4 çerdhe, asnjë çerdhe në mandat nuk e ka ndërtu. Prandaj edukimi parafillor, edukimi i hershëm, edhe për ngritjen intelektuale të fëmijëve, po njëkohësisht edhe për karrierën e ardhshme profesionale të tyre, do të jetë në vëmendjen tonë në mandatin e tretë pas fitores së nesërme me 28 dhjetor të numrit 16. Të dashur qytetarë, ne fatkeqësisht drejtësinë nuk e kemi të drejtë. Drejtësinë edhe ma tutje e kemi si të shtrembër e duhet ta drejtojmë. Andaj në mandatin e ardhshëm do t'i kemi jo vetëm 4 vjet të hekurudhave, por do t'i kemi edhe të drejtimit të drejtësisë. Jo vetëm lokomotivën dhe vagonat t'i vendosim binar, po drejtësinë ta vendosim binar. Për lokomotivat dhe vagonat e kemi hekurudhën, për drejtësinë e kemi vetingun, prokurorinë e re speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit të lartë, si dhe byronë për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Të dashur qytetarë, asnjë punë nuk na lodh. A e dini e vetmja gjë që na lodh është mos puna e drejtësisë. Asnjë punë nuk na lodh, veç mos puna e drejtësisë na lodh. Ne kemi dëshmuar Ne kemi dëshmuar se është e mundshme të qeverisim pa korrupsion. Vetëm dy raste konkrete t'jua përmendi. 11 terminale doganore i ka Kosova. Vetëm njëra ishte e shtetit, 10 i patëm privatizuar. Sot që po flasim, 8 janë shtetit, 3 që kanë met ende private, i kthehen publikut e shtetit në pranverën e vitit 2026. Ose ndërmarrjet publike, ndërmarrjet publike Ndërmarrjet publike 17 ndërmarrje publike qendrore i ka Kosova. Veç dy kanë operu pa humbje në vitin 2021. Sot, ma shumë se gjysa operojnë pa humbje, një pjesë e mirë e tyre me fitim, dhe nga minus 59 milion euro i kena sjell në plus 195 milion euro. Ajo çfarë kemi bërë është e kemi qepur thesin si buxhet i shtetit. Dhe e kemi thurur gardhin si kufi i Kosovës. Për këto dyja ne nuk lëshojmë pe. Gjatë këtyre më pak se 5 vjetëve, gjithashtu dashur qytetarë, e kena ndihmu shumë edhe fermerin e Kosovës. Mbi 300 milionë euro për 120.000 fermerë. Është rritë për 50% toka që punohet në vendin tonë dhe gjithnjë e ma shumë kemi bukën tonë në sofrën tonë nga toka jonë. Subvencionet për hektar janë 474 euro kur bëhet fjalë për drithra dhe 600 euro për perime. Është tu u rritur eksporti, janë tu u zëvendësu importet, andaj edhe më tutje blegtorët dhe bujqit e Kosovës do ta kenë mbështetjen e pakursyer të shtetit tonë, Republikës tyre. E pra, ajo çfarë kemi bërë ne në këto 5 vjet mund të përmbledhet me 5 fjalë për çështjet ku jemi përqendruar. Nana, fëmija, veriu, bujqësia, ushtria. Për asnjërën prej këtyre nuk lëshojmë pe, po as ju mos lëshoni pe nesër te numri 116 Lëvizja Vetëvendosje dhe partnerët tanë të koalicionit. Do ta kemi, do ta kemi edhe transportin anembanë. Qytetarët e Republikës me një biletë të integruar, 10 euro në muaj, do të mund të qarkullojnë me trafik urban e ndërurban. Dhe njëkohësisht do ta dyfishojmë buxhetin për studentët tanë. Gjatë këtyre 5 viteve të fundit, të viteve akademike, afër 20 milion euro për 18.000 student i kemi dhënë. Dhe jemi shumë krenar që studentët tanë po mësojnë gjithnjë e më shumë e më mirë dhe po e ngrisin performancën dhe rejtingun e Universitetit të Prishtinës dhe universiteteve tjera publike në arenën ndërkombëtare. Në mandatin tjetër do ta dyfishojmë, do ta dyfishojmë buxhetin për bursat e studentëve. Dhe përveç kësaj, kemi fillu me zbatimin e programit të mobilitetit për studentë. Sa më larg që studiojnë studentët, aq më shumë do të mbështeten nga shteti. Kësisoj, një student nga Sharri a Kaçaniku, nëse studion në Prizren ose në Ferizaj, do të mbështetet me një shumë të konsiderueshme. Mirëpo, nëse shkon e studion në Mitrovicë, do të mbështetet edhe më shumë. Pra, kur vendi i studimit është më larg vendit të banimit, aq më e madhe bëhet mbështetja e shtetit për ata studentë. Të dashur qytetarë, talenti i studentëve, dëshirat e rinisë, Dashuria e prindërve, djersa e punëtorëve, amaneti i dëshmorëve, urtësia e pleqve, ëndrrat e fëmijëve, të gjithë thërrasin për siguri dhe begati e me numrin 116 nuk lëshojmë pe, nuk lëshoni pe. Por të dashur qytetarë, Që fitorja jonë nesër të jetë masive, ju duhet të dilni në zgjedhje paradite. Duhet votoni në mëngjes, sa më herët aq më mirë. Dhe mos votoni vetëm disa anëtarë të familjes. Votoni krejt se duhet të fitojmë me ka krejt. Së pari, së pari, kur shkoni në vendvotim, votojeni numrin 116, Lëvizja Vetëvendosje, dhe më pastaj votoni 10 kandidatët nga 110 kandidatët tanë, aty nuk mund të gaboni, Po mos gaboni këndej majtas mos me votu 116-shin. Në mesin e këtyre 110 kandidatëve, i keni 13 doktor shkencave, 7 mjek specialist, 6 janë me master, 28 janë me bachelor edhe njoni është student. 47 prej tyre janë ish deputet, 16 janë ish ministra, 39 janë gra, 37 kandidojnë për herë të parë, 24 janë eksperte profesionistë të ekonomisë e të financave, 17 janë shëndetësisë e të mjekësisë, 12 janë të politikës e diplomacisë, 12 janë shkencave humane e sociale, 12 janë jurista, 15 janë veterane e veteran të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pesë janë Pesë, pesë janë Pesë në kuadër të 110 kandidatëve janë ish të burgosur politik, ndërkaq 13 janë të familjeve, dëshmorëve, të martirëve e të zhdukurve me dhunë gjatë luftës. Lista ma e mirë është oferta ma e mirë që e ka pas Republika e Kosovës për legjislaturat në kuvend, jo veç për këto zgjedhje, por që nga çlirimi i Kosovës. Prandaj, përcaktojuni edhe për 10 veta pasi ta votoni numrin 116. Ne bashkarisht do t'ju shërbejmë me përulësi, me nder edhe me zell. Të dashur qytetarë, të dashur qytetarë, ju po e shihni që m'u ka ngjirë zëri, po nuk ka balotazh, kështu që nesër kryet. Shyqyr, shyqyr që s'ka balotazh, e nesër e keni shansin unik, e keni drejtën demokratike, e keni mundësinë qytetare, që të gjithë prej atyre që i bëjnë nesër 18 vjeç, e deri tek ata që janë 88, 98, 116 vjeç në kohë ma i moshumi, ta bëni Vetëvendosjen me partner fituese të zgjedhjeve. Për qeverisje, për siguri, për qeverisje, për begati, të dashur qytetarë, udhëheqja duhet ta ketë energjinë për të vrapuar në fushë, forcën për t'ju ngjitë malit përpjetë, frenat për t'i zbrit malit të poshtë, edhe nervat për të ecur buzë greminës. E qeveria juaj, qeveria jonë i ka të gjitha këto. Andaj, mos lëshoni pe, votoni 116 nesër. dhe shihemi në fitoren e madhe nesër mbrëma. Ju duam fort, faleminderit shumë për përkrahjen, mbështetjen, ndihmën, solidaritetin që na e keni dhënë ndër shumë vite në kohë shumë të vështira. Natën e mirë e mirupafshim. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.